Të hënën nisi punimet seanca konstituive e Kuvendit Kosovës dhe sipas rregullores hapjen e seancës e bëri deputetja Flora Brovina, si deputetja më e moshuar. Sekretari përgjithshëm i PDK-s Jakup Kresniqi u rizgjodhi edhe për një mandat të dytë për të drejtuar Parlamentin e Kosovës. I propozuar nga partia e tij Kresniqi u votua me shumicë votash, 90 të tilla, ndërsa 17 votuan kundër dhe 3 abstenuan. Ndërkohë Kuvendi me shumicë votash zgjodhi edhe 5 nënkryetarët. Nga PDK-ja nënkryetari Kuvendit do të jetë Xhavit Haliti. Nga LDK, Sabri Hamiti, nga Vetvendosja, Galuk Konjufca, nga Komuniteti Serb në kryetar do tjetë Petar Militic, ndërsa nga komunitetet e tjera këtë pozit do të mbaj Inis Kervan. Pas rizgjidhjes, Kresniqi mbajti edhe fjallën e përshëndetjes, ndërsa u uroi pun të mbarë të gjithë deputetve. Ndër të tjera, a i tha. Gjatë kësaj udhëheqjes të këti kuvendi në këtë mandatin, në mandatin e 4-të, ju siguroj juve, dhe qytetarët të Republikës Kosovës, se gjithçka do të jetë mbi bazën e kushtetutës e Republikës Kosovës. Më pas kryesia re e Kuvendit të Kosovës është thirrur për të mbajtur një mbledhje të veçantë lidhur me vendimet për seancën e radhës. Deputetët e rinj dhan betimin ndërsa Kuvendi vazhdoi punën në pikat e përcaktuara sipas rendit të ditës. Seanca konstituive e legjislaturës së re të Kosovës nisi rreth mesditës, ndërsa në të ishin pranishëm 117 deputet dhe 3 mungonin. Kuvendi zgjodhi komisionin për mandate pas një vot kundër. Në të tjera zhvillime politike në Kosovë, ashtu siç ishte lajmëruar, ish-ministri i transporteve Fatmir Limaj konfirmoi në konferencë për shtyp se ai nuk do të jetë pjesë e kabinetit të ri qeveritar, për sa kohë vijojnë hetimet. Hetimet e cilat janë duke zhvilluar në punën e Ministrisë së Transportit, ju e dini, është për një vit gjatë dhe presim që ato të përfundojnë. Dhe derisa ato hetime janë, unë personalisht nuk do të jem pjesë e kabinetit të ardhshëm të qeverisë së Kosovës. Shpresoj që ky kriter dhe ky standard që po e vujmë sot të vlenë për të gjithë. Shpresoj që kjo nuk do të përdoret në mënyrë selektive dhe dëshiroj të besoj shumë që drejtësia nuk do të lejoj individ të caktuar që përmes kësaj parole të bëj eliminime politike të njerëzve të cilët kanë bërë dhe kanë shërbyer vendit të tyre. Pas konstituimit të Parlamentit të ri të Kosovës pritet edhe bërja publike e qeverisë së re dhe votimi për presidentin e vendit. Kandidati mundshëm dhe i vetëm për këtë post është kreu i AKR-s Bejxhet Pacolli, i cili shpreson të siguroj votat nga deputetët e LDK-s, AK-s dhe Vetvendosjes.